Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në televizionin e Kosovës. Aeroplanat e linjave të ndryshme janë sulmuar mbrëm me reze laseri në Lipjan, duke rezikuar kështu sigurinë e aviacionit civil. Për këtë është njoftuar me njëherë policia e Kosovës. Në raportin e policisë thuhet se rasti ka ndodhur mbrëm rreth orës 20:39. Policia e Kosovës është duke hetuar rastin, ndërsa nuk dihen detajet lidhur me këtë incident. Një 18 vjeçar me inicialet APX ka vdekur si pasojë një aksidenti që ka ndodhur sot në orët e hershme të mëngjesit në magistralen Ferizaj Gjilan. Nga ky aksident lëndime trupore kanë psuar edhe dy persona të tjerë, 27 e 24 vjeçar. Të lënduarit po trajtohen në QKUK, teksa sipas policisë aksidenti ka ardhur për shkak të mos përshtatjes së shpejtësisë. Ndërsa mbrëm në një aksident që ka ndodhur në fshatin Hereç të Gjakovës, një person ka mbetur i vdekur dhe 5 të tjerë janë lënduar. Lajmin për ATK ne ka konfirmuar zëdhënësi policisë së Gjakovës, Nusret Gjurkaj. Miratimi i strategjisë për sundim të ligjit është mirëpritur jo vetëm nga personat që kanë punuar direkt në këtë proces për një kohë të gjatë, por edhe nga shumë organizata që monitorojnë punë e gjyqësorit. Ai po cilësohet si një nga dokumente më të rëndësishme të miratuara nga qeveria. Që ky proces dallon nga proceset tjera, dallon tërsisht procesi hartimit të strategjisë sektoriale për sundimin e ligjit, nga strategji tjera për shkak se një strategji e tillë është si produkt i një procesi shumë të gjatë të rishikimit funksional të sektorit të sundimit të ligjit, i cili ka filluar në vitin 2016. Një ndër vendimet bëtë mirat e qeverisë Kurti, mund themi që është miratimi strategjisë për sektorin e sundimit të ligjit në Kosovë. Për të sa vendimi i parë për miratimin e strategjisë mund të konstruohet jashtëzakonisht i mirë, tani më varet se cilat do të jenë hapat veprimet e Ministrisë Drejtësisë, akterëve të tjerë në zbatimin e kësaj strategjie. Emrimi dhe shkarkimi i bordeve nga qeveria në ndërmjet publike, në ndërmarit publike, po shihet si një sjellje amatore dhe kopje e qeverisjeve të kaluara. Ishtë Ministri i Financave Haki Shatri po e cilëson shkarkim të ndërmarjeve publike nga vetë qeveria shkarkimin e bordeve. Ndërsa njohësi çështjeve ekonomike Erton Bega, thotë se ka qenë editur që me ndërrimin e qeverisjeve do të ndërrohen edhe antarët e bordeve dhe emërimet e reja do të jenë në baza partijake e pa profesionalizëm. Ka pas probleme në vazhdimësi edhe mandatet e ma përpashme, qeverit e ma përpashme, nuk mund të lavdohen që kanë qeveris mirë, që kanë menagju mirë me ndërmarët publike edhe me pronën publike. E sigur nuk kanë qeveris mirë. Bile ndovena edhe e kanë shkatru, nuk ka kur farë ndryshimi pozitiv në shërbime, po përveç saj që njerëzit për rrohat. Është pritur një ndryshim që do të bëhet dhe me qeverinë e re, mirë po nga aja që shijet, metoda e emrimeve, vazhdan të jetë aja që kemi po në 20 vitet e fundit, ku njerëz të ofër të partive politike dërgohen në borde dhe më shumë flitet dhe më tonë për lidhet familjare, lidhet e gjoku që i kanë me njerëz ofër qeverisë, se sa për si vit e tyre të cilat janë shumë më të rëndësishme për të premtuar dhe më tonë një përmirësim të performancës të këtyre. Të gjithë personat që marrin vaksinën Pfizer kanë të drejtë të dhurojnë gjak 2 ditë pas vaksinimit, ndërsa të vaksinuarit me AstraZeneca mund të dhurojnë gjak pas 4 javësh nga dita e vaksinimit. Bukurie Zhubi, drejtoreshe e Qendrës për Transfuzion të Gjakut, ka shtuar se edhe ata që janë shëruar nga virusi mund të dhurojnë gjak 2 javë pas shërimit. Mesazhi im për gjithë qytetarët e Kosovës është të dhurojnë plazmë që të zbusin dhimbtën e pacientëve të cilët janë me COVID-19 për shkak që numri i tyre dukshëm është rritë, do të format e rënda të sëmundjes janë prezente dhe ato ndonjëherë kanë nevojë për trajtim shtesë me terapi shtesë, siç është terapia me plazmën konvalescente. Të gjithë ata të cilët janë vaksinuar mund të dhurojnë gjak 2 ditë pas vaksinimit kur vaksinohen me vaksinën e Pfizer. AstraZeneca dhe vaksina tjera 4 javë shtyhet durimi prej momentit kur keni marrë vaksinën.
Aktualisht në vend janë rreth 18.200 raste aktive me COVID-19, lidhur me rritjen e shifrave të të prekurve me koronavirus dhe variantin e ri Delta, kanë reaguar përfaqësuesit e hotelerisë dhe gastronomisë, duke cilësuar që nuk janë vatra infeksionit siç po pretendohet, pasi një gjë e tillë është dëshmuar edhe më herët. Do të mundohemi me pas kontakte, edhe që probleme me analizu, sepse edhe unë jam jetari asaj që bi jashtë, se virusi D nuk shpërndohet jashtë, si mas ekspertve që po thonë, pa shumë është mrena. Unë e po pajtona që mrena mësë më mëjtë, po jashtë diçka edhe nëse i bëna i 150 veta, atër dhe t'ja lypë, dhe t'ja lypë ato testet negative ose vaksinimin. U po deri me ta që gastronomia nuk është i vetëmi vend apo vatër e rritjes së numrave, ku kemi po që pak para verës numrat ranë më stonë në zero, edhe kafenet kanë përnu me njëtën kapacitet që kanë qenë të vendosur amasat dhe për këtë arsye mund të them që sidomos kafet nuk kanë pas rol në rritjet këtyne. Edhepse në Kosovë numri papunësisë është rreth 25%, shumë dërmarja në kohën për mungesë të punëtorëve të kualifikuar. Shumë nga punëtorët me profesionet të ndryshme kanë gjetur punë në Gjermani dhe vendet e tjera të Bashkimit Evropian, ndërsa afarestët thonë se shumë shpejt do duhet të kërkojnë punëtorë jashtë vendit. Në Kosovë, si pas shifrave zyrtare, papunësia është rreth 25%, ndërko logaritet se prafërsisht, një treta popullsisë është e aftë për punë, por nuk ka një vend pune. Shumë kompani ankohen se nuk po mund të gjejnë punëtor. Kam nevojë për punëtor të kualifikuar. Ky është një problem i madh tek të gjithë prodhuesit, thot Nëshmilao, prodhuesi i rrjetave të metalit. Ai thot se vetëm gjatë këtij muaji 4 punëtor profesionisti kanë ikur për Gjermani. Unë nuk e besoj, po flas për biznesin tim që punëtorët kanë shkuar për shkak të kushteve që si kanë pas. Kanë tonat bajegi të mira mbi mesatarën e Kosovë larg bile. Gjitha atirat me kushte, me kontrata, por si duke të rritë dojnë me hy sfida tjera. Mosbatimi ligjit të punës në Kosovë ka bërë që shumë të papunë të mos aplikojnë për punë në vend, thotë Isuf Azemi, kryetari sindikatës së sektorit privat. Punëtori më nuk do në shkoj të shërbej një pronarit kompanisë për 250 euro, edhe ato herë jap e herë nuk jap, dhe punëtorët tani kanë vendosur që më mirë të qëndrojnë në shtëpi të mos krijojë shpenzime se sa të shkoj dhe të punoj për një pronar kompanie i cili nuk e ka respektuar të drejtën e punëtorit, ose mund të themi nuk e ka respektuar djersën atine, sepse pronarët e kompanive kanë menduar që fuqia punëtorë është një material shpenzues. Në 5 vitet e ardhshme, Kosova do të importoj punëtor nga vendet e afrikane dhe azisë. Kjo është një dukuri që ka filluar në vendet e Ballkanit, thon ekspertët ekonomistë në Kosovë. Nuk i bëhet ndër Kosovës një pagë sot me 200 euro për tetor punë, nuk i bëhet ndër Kosovës keqtrajtimi i sektorit privat, dhe në këtë drejtim duhet gjithmonë të analizojë vetëm aspekti ekonomik dhe social, po edhe aspekti psikologjik. Si e njëjë sot i punësuari në sektorin privat me një pagë mujore 200 euro. Që prej përfundimit të luftës, Kosova është përballur me shkallë të lartë të papunësisë. Sipas të dhënave të Agjencisë së Statistikave të Kosovës, 24.6% ose mbi 120.000 persona janë të papunë, ndërkësh të punësuar janë rreth 370.000 persona. Pagat neto të shumicës së të punësuarve sillen nga 400 deri në 500 euro në muaj. Bashkëdetarët tanë përveç remitencave që dërgojnë në vendlindje, po dëshmojnë edhe për investime milionshe në ADHE. Një nga ta është UK Blaka, i cili ka hapur një fabrik për prodhimin e shtëpive të papafrikuara në Istok. Në këtë investim do të punëson rreth 60 persona të kësaj komune. Fabrika e prodhimit të shtëpive të parafabrikuara që u përurua në Istok ka bërë bashkë zyrtar të lartë vendor dhe ndërkombëtar përfshir përfaqësuesit e rjetit të biznesit. Në fjalën e tij para të pranishmeve, pronari i kompanisë Wolf UK Blaka i tha se një ëndër e kahmotshme e tij tashmë u bë realitet. Të nderuar Istokas, përveç nesh, si investor nga kjo veprimtari do të jetë përfitues edhe qytetari i kësaj komune. Prandaj dua të besoj që tani të rinjtë e kësoj one nuk do të kenë nevoj që ta braktisin vendin. Kryetari i komunës e Istogut, Haki Rugova, ka falenderuar afaristin për këtë investim. Edhe UKA do t'jetë bashkë me familjen e vetë, me
përkrojet komunës edhe të njerëzve që do t'i punësoj këto, do t'jetë edhe kjo një do t'a merë një hisën e eksportin e arshëm. Ndërsa ish kryeministri Haradinaj tha se ndjehet krenar që diaspora po rikthehet me investime konkrete. Kjo është një situatë e re, jemi ka e bim dijen, teknologjin, know-how që i thojnë, e që është diçka e mrekullueshme me pa, që nuk po shkojmë atje me i marrë veç pak pare, si dikur. Unë kam qenë aty brezhi, po tash po e bim edhe dijen, pra kem prue Gjermaninë në Kosovë, e ju përgëzoj për këtë. Ministri Hajdari tha se duhet të punojnë edhe më shumë për të tërhequr investime të reja në vend, duke e theksuar rëndësinë e ofrimit të sigurisë dhe kushteve për investime. Jam shumë nderuar që sot jam në mesin e juaj dhe vërtet kjo është një nismë që diaspora jon është shtyllë për zhvillimin e vendit tonë. Zëvendës ambasadori i ambasadës Gjermane në Kosovë, Jan Axel Vos, tha se Kosova ka nevojë për investime të këtilla duke vënë theksin tek punësimet e reja. Kjo vendimi juaj për investim është arsyeja pse unë me kënaqësi jam sot këtu. Kosova do të zhvillohet në aspektin ekonomik dhe social, vetëm kur atë ta zhvillojnë kosovarët. Uk Blakaj nga komuna i Stogut ishte vetëm 19 vjeçar kur së bashku me familjen e tij migroi në Gjermani. Sot ai është duke investuar miliona euro në vendlindje. Kompania Wolf në Gjermani aktualisht numron mbi 120 punëtor. Të nderuar teleshikues, ishte kjo e tëra, ne ju falenderojmë për vëmendje, mirupafshim.